që ne ta bëjmë një gjëna. Pse të japëm llogari kur ai ka qenë caktim i ti? Nëse Allahu e ka caktu dhe ma e ka bo caktim për me bo në gjëna, atëherë pse na me japë llogari mase? Këtu të caktimi për caktimi, besimin në Zotin, më zërë shumë, pas të me besu për caktimin e ti, ka donë dhe ka delë, apo si shtemi ne e mira dhe keqa është për Zotin, ka sfjegim kja. Nuk është ashtu që ne kuptojmë ka herë, kur e bojnë në gjinajnë në inkata dhe në fund, një farëforme justifikohemi, jalojmë fajnë, kujna, Zotin zërë shumë, se Zotin e pas ka shkru, e shtë mëra. Si dhjetë, si pas mësimeve të fesë islame, e gjënë e porë cilë në ka kryu Zotë i gjënë shumë në është lapsi. Edhe ka thonë lapsi të shkru. Lapsi ka thonë që ka më shkru, ka thonë Zotë i shkru lapsi, gjithë ka që ka komendohet dhe erë ditën kja mejtë. Edhe u shkru. Mirë po, qaj shkrimi cilën e ka shkru lapsi, nuk na imponën neve vëndetin tonë. Nuk na imponën neve vëndetin tonë. Dhe mund të veprumit tonë nuk na imponën. Për ata, nësi njerëzi, jemi të lirë, pjesërisht, e në disa gjona nuk jemi të lirë. Jemi të lirë në veprun, jemi të lirë me punu, jemi të lirë me mësu, jemi të lirë mësë me mësu, jemi të lirë me besu, jemi të lirë mësë me besu, jemi të lirë me adhuru Zotin, jemi të lirë mësë me adhuru Zotin. Mirë pas jemi të lirë fizionomin të orë, datën e lindjes, si jemi të lirë komësin të orë, e kështu më radhë, dëmonë disa data e vdekjes, janë disa pika cilat janë kretë në ngështë në mundëm i nëmru, cilat nuk jemi të lirë. Për ndryshë, gjana tjera jemi të lirë. Dhe kështu që shkrimi cilën e ka urdru Zotë i gjënë shumë lopësit me shkru, nuk na imponën e vullnetit tërë. Lidhër me këtë djetarë të isa me kam pru një shambull shumë tjeshtë. Shambull një prepë, dhe pëse shambullit e Zotë janë përkrymë dhe janë të lartësumë. Mirë po, për me sfjegu ma letë, me ilustru ma letë, një prind për shambull i ka tre fëmi. Edhe se cilët fëmi, po ja jep një shumë caktu me 10 euro, po 15 euro të pareve. Edhe del një monedar, del një edhe hargjëni ka do një. Edhe merë prindi fletën. Edhe thë, fëmija i madhë hargjën aty ku dhët e nuk hargjën aty ku zdhët. Ata fëmija nuk peshojnë se ka qa po shku në prindi tynë. Fëmija i dytë është amasore dhe për veti. Fëmija i tretë është ta mund kursimtar, apo është mastravgji, shemën, hargjën pa kontrol. Shtruhet pytja, qka boni prindi, aja vë imponej që ato moneda, që ato pare, që ku mi hargju, jo, prindi thjesht e shkrujtje ditorinëve. Kështu është dhe të ditoria, Zotë i Gjërshonu hu, i parapin që shkot mod, Allah Gjërshonu hu e din se na mune me bo këtë gjënat, gjënat e kështu më rallë. Mirë për, është mirë gjithë mund me lutë në Zotë i Gjërshonu hu, që më në mbroj për imkodër, se Zotë i Gjërshonu hu, nuk në ka imponu neve, nuk në imponën neve që me zërë, me dhunë, me imponim, për me bo gjënojnë, jo. Po Zotë e një karakterin e një rjutë, dhe aje den se kameron atë në katë, për ndryshe, në që se vetë, me pa dëshirë, se njëri ju kur nuk bënë gjëna me pa dëshirë, shumicën rastë i bënë me dëshirë, që ose aj vetë kësh dorët për me ikë prej gjënojt, kësh mujtë me ikë prej gjënojt, prej më katër. Për ata kemë edhe një prej lutët Muhammedet, ali sërat u sërat, atjetë e subhanekja, që në bojnë ka dhe verzjen tjetër, e ka pyte Buhrejra, radi Allah, ta ala rrujë, thëtë, ja Rasulallah, që ka pëthua të nërmjet surës të këbirit fillestore dhe edhe surës e l-Fatiha, po hirës një shka. Ata pejgambera, ali sërat u sërat, e thëtë një dojë shumë interesante. Allahume ba'id bejni wa bejnë khatajaje, kema ba'ad të bejnë al-Mëshrike dhe al-Maghrib. O Allah, largëm, vërë në distansë, mes meje, edhe në katëve të mija, ashtu që shke largu lindjen për i përëndimit. Kush për bëm këtë dojë, Muhammed Ali Sërat Sërëm, për i gabimeve në dole që mundet me bo një rjo gjatë jetës ti. Po, holdi jonë, po, vazhdo doja, Allahu menet të nimin khatajaje, kema ju në këtë thëvbel e bjadu menet dënesi. O Allah, pastërën për i më katëve, ashtu që është pastruat robe në dytë për ndytësirës. Me fjallë tjera, ka bo doa Muhammed Ali Sërat u Sërëm, që Zotë i Gjërshonu hu me largu prej gabimeve vërtuale që mundet me bo njëri. Kështu që edhe ne jena ma primor që me lutë Zotë i Gjërshonu hu për gabime tona cilat eventualisht mundet me bo gjatë jetës tonë. Për ata ka orë në për hadithe,
që duaja sinqert e shtyn kaderën e cili vjen për qilët, dhe të thërë në qovë se për mu ose për ty e ka shku Zotë që në shonë mu, edhe pse tham që shkrimi nuk e impunë vëlletin tërë, e ka shkru që na me bo filan në katër, me pi alkohol shemë të tazoj, qovë se na lutëm o Allah, largëm për alkoholit, largëm për iksojt, për iksojt, më përgjësi për im katëve, a në qovë se bojmë duham sinqeresht atëherë, normal që s'kina me ronë ato më katër, në qovë se e bojmë tamon me zemër, me shpirët e kështë.